A jeni dhe akord me dorëheqjen e nënkryetarit të gjykatës Elbasanit? E, moj vajz, nuk shkon, për në që di bëjmë, që ka puna? Ja, vlen të me të ndërheqjen apo ja? Më jo të me ndërheqjen, me e fëllë në burg. Për ta video? Shë video bëdo ishi, sa, aja është njëri publika, njëri i dresis, nuk është njëri i sesh. Po dhe kryeministri ti ka ndalë foto? Kujt? Kryeministri ti ka ndalë foto? Si kam pa. Unë nuk jetoj këtu, jetoj jashtë. Si ke par lajmet? Pa. Tani ajo gjyqtarja. Pa. Ta marrim me sportivitet tash. Po mirë, ty si të vepër, a vjen mirë me e pa duke ndjerë ato vitin të zyra postë edhe në punës, nuk vjen mirë. Pra janë që se jem dëkërë dhe kush më pyt mua? Aja nuk është filat mode, të pilë jetë dhe saj private, jashtë, po jo në zyrë. Po ajo ka qenë misë më për para, ndoshta edhe kjo ndikon. Ka ndikur dhe jo, po tjetër, po tjetër, po të shi, jo në zyrë. Me të tukë, unë do shkët një se i shala zotit së ma banë të risk, do shkët pra qitë për asaj, kur këtohet ajo vidja se si cilë dhe ajo, unë do gjenim pasaj ndonë kuj kam gjenë. Asë më intereson fare, të bustanet e gradit. Do hetuar, fare ka ndodhur, dhe kush origjina e kësaj gjarje. Po, jam dakord. Vidja me e fshje që më është banë. Se? E pak të lirush me dhe të lirush. Pa jo s'kishtë dalë nuk do. Kryeministrin ka dalë nuk do. Edhe është kryeministri, mos pa kishe përmen, këtë punë t'ki bëtë njëra. Pse? Po t'u shqipë, rrushin, rrushin e pinqin me njëra. Do me thëna jo, t'i thua ka marrë shumë nga kryeministri. Pa tjetër atje, pa tjetër aje e pëshemujt. Po në të ardhën, ne mund t'a shohim dhe kryeministra të këshu i bia, po ja? Vaj me detë, pasi e përket, vaj me detë. Po detë aso, imi të shku dhe në, ikëm. Shumë mirë që hoqen. Ka kuptuar vetë. Nuk duhet talë të zyre shtetit. Ka burgabim. Të zyre shtetit nuk duhet talë, duhet punosh. Sigurisht ja. Po pse? Si pse? Si mendon? Sepse politikanët dhe ata që janë në gjykatë, apo poshtë gjykatës, mbi gjitha duhet kënë moral. Ai që ka moral, bën atë që duhet bëjt për ne që jemi popull. Ai që s'ka moral... Fakti që ajo në zirë video, do me thonë... Po jo fare nuk duhet atja dija, jo, për mua ishte pa moral. Po je. Po ma jao. Po ma jao. Po pse? Për derur di, është më pushtete. Pa. Si do të vishesh ashtu të bësh poza të sigurisë në kurrë? Nuk dëgjoj. Mis ka qenë më përpara. Jo, ne po flasim mis, nuk po flasim për atë shtetin. Apo jashtë atë domosdoshmë po, Facebook. Edhe kryeministri ti ka ndalë foto nudo. Po letiqet edhe kryeministri me apo nuk na duket shumë shumë ajo. Është burrë zotëri po. A do më ai është burrë zotëri i ka ndalë foto dhe le të rrit ndërsa ajo që është femër. Do të gjykohet. Sa bëhet kryeministri thotë. A që më përpara? I ka bërë përpara. Në që se të da bëjtë tani, a i duhet hequr. Dhe, a i kupte? Pa. Thank you very much.